Zoti Nardit Bidosh, drejtori i arkivave, mirë se erdhët, kënaqësi që kemi. Si studiuesi marrëdhënie ndërkombëtare, besoj jo si drejtori i arkivave. Si studiuesi marrëdhënie ndërkombëtare, sidomos për temat me Greqinë, në lidhje me Greqinë, jeni ndërzrat më të fortë, jeni ndërzrat më vokale. Pjesa kryesore e fushës time studimore, prandaj patjetër po. Dhe si u duket vendimi sot në parlamentin? Është një hap i rëndësishëm si një instrument politik i përdorur si një deklaratë në të cilën është jo vetëm për ligjin e luftës, por edhe për konsolidimin e mëtejshëm marrëdhënieve shqiptaro-greke. Në funditës, Greqia është një vend aleat, rrjedhimisht mik. Jemi pjesë në të njëjtin konstelacion gjeostrategjik. Dhe të gjithë këto tensione të herpasershme që ne shfaqen me Greqinë dhe çështjet e mbartura nga historia duhet marrin drejtim. Kështu që kjo deklaratë e miratuar me 100% votave prezente në parlament është për të përshëndetur, sepse krijon dy instrumente të reja politike për te thirjes në parlamentit grek për iqe në ligjit luftës që e deklarat e mban. Për mban, po ashtu, faktin që detyron ministrin ton të jashtme, dhe kjo është detyrimore, një deklarat e parlamentit, që të informoj si alatë tanë në NATO, në mënyrë të periodike në lidhje me ligjin e luftës, ashtu edhe parlamentin shqiptar mbi çfarë ka bërë në lidhje me ligjin e luftës. Momenti dyti rëndësishëm që pash në këtë deklaratë është thirrja sërish ndaj parlamentit grek për të krijuar një komisione të përbashkëta ndërparlamentare mes dy parlamenteve për çështje të tjera përtej ligjit të luftës, të cilat janë të mbartura nga historia dhe që duhet marrin drejtim, ku përfshihet padyshim dorë më kryesore çështja e shqiptarëve të Çamërisë, por edhe çështje të tjera të cilat janë pengesë e vijueshme dhe ciklike raporteve dypalshme. E qartë. Çfarë efekti ka kjo deklaratë miratuar nga parlamenti në mënyrë unanime tek pala greke? Është thjesht thirrje, një thirrje më unifikuese, më serioze. Patjetër, vendet janë sovrane, ti nuk detyron dot një shtet tjetër që të veprojë. Por ama është një shprehje e vullnetit sovranit shqiptar, që kjo është një çështje e cila duhet marrë fund dhe është një thirrje palës greke që të veprojë. Së dyti e theksoj edhe një herë, ndërkohë që ndaj palës tjetër sovrani nuk mundet të imponojë një sovrani tjetër, i bën thirrje, ka instrumente politike të cilat janë të ngritura për ministrinë e jashtme dhe qeverinë shqiptare që jo vetëm të informojë kuvendin çfarë bën mbi këtë çështje, a apo e ngrë këtë çështje të marrëdhënies dypalshe jo si formë negociate, por si një kërkesë të palës shqiptare që pala greke duhet t'i japë drejtim. Dhe së dyti, që ta ndërkombëtarizoj dhe ta vendosi praktikisht në tryezën e NATO-s. Është absurde që dy vende aleate, siç ne jemi, pjesët e njëjtit konstelacion gjeostrategjik, pjesët e traktatit Atlantikut të Veriut, të ekzistojë akoma gjendje luftës në mënyrë të njashme nga pala.